Bismillahirrahmanirrahim. Vëllezër dhe motra, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jemi duke jetuar në ditët më të mira të vitit, në netët më të mira të vitit. Jemi duke adhuruar Allahun e madhruar në këto ditë dhe net të Ramazanit. Sot do të flasim për një temë të cilën çdo besimtar dhe musliman e jetëson dhe me të çdo ditë dhe natë punon. Allah e madhreshëm kur flet për muajin e Ramazanit, në një ajet kuranor na thot: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran." Muaji i Ramazanit është ai në të cilin ka zbritur Kurani. Të gjithë ne e besojmë Kur'anin, të gjithë ne e lexojmë Kur'anin, të gjithë ne e dëgjojmë Kur'anin, të gjithë ne punojmë sipas porosive të Kur'anit. Mirë po, a thua vallë, kemi menduar çfarë është Kur'ani? Zoti i Madhreshëm në fillim të Kur'anit, në fillim të surës Al-Baqara, shpjegon edhe thot: "Dhalika al-kitabu la rayba fi, hudan lil-muttaqin." Kur'ani është libër në të cilin nuk ka dyshim. Hudan lil-muttaqin, udhëzues për të devotshmit. Udhëzues për njerëzit e devotshëm. A thua ka prej muslimanëve të cilët dyshojnë në Kur'an? A thua ka prej muslimanëve të cilët kanë dyshime në Kur'an? Jo, të gjithë ne e besojmë Kur'anin, e besojmë fjalën e Allahut të madhruar të zbritur në Kur'an, sepse Kur'ani përveç që është për të lexuar, shumë më tepër është për të punuar. Të dashur vëllezër, të nderuara motra, Kur'ani është dritë, Kur'ani është udhërrëfyes, Kur'ani është libër i shenjtë, Kur'ani është adhurim, Kur'ani është shpërblim, Kur'ani është ndërmjetësim dhe Kur'ani është shërim. Pse shërim? Për arsye se Zoti i Madhreshëm në Kur'an ka thënë: "Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifa." Me të vërtetë, ne e shpallëm Kur'anin dhe e bëm atë shërim për besimtarët. E si do tjetë Kur'ani ndërmjetësim? Pa dyshim se po. Muhamedi alayhis salam, shembulltyra ime dhe e juaja, në njërën prej porosive të shenjtë të tij ka thënë: "Al-Qur'an was-siyam yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah." Kur'ani dhe agjerimi do të ndërmjetësojnë një ditë për atë që e ka lexuar Kur'anin dhe për atë që ka agjeruar. Kur'ani do të fletë në ditën e llogarisë. Kur'ani do të fletë në ditën kur do dalim para Allahut të madhruar. Dhe e lutim Allahun fuqiplot që ky Kur'an që e kemi lexuar, këtë Kur'an që me të kemi punu, këtë Kur'an që me zë të bukur e kemi lexuar dhe kemi kënduar, me këtë Kur'an që Allahun e kemi adhuruar dhe namazet vetmas dhe me xhamat i kemi përfunduar. Allahu na mundson që Kur'ani për ne të ndërmjetëson. Të dashur vëllezër, të nderuara motra, Kur'ani është libër në të cilin nuk ka dyshim dhe ne nuk kemi dyshim në Kur'an. Mirë po, është i vetmi libër i cili lexuesit të tij i jep 10 shpërblime, 10 nimete, 10 begati për një shkruajnë të shqiptuar. Nuk ka asnjë libër në botë që është shkruar dhe që do të shkruhet në të ardhmen, e leximi i së cilës të jep kaq shumë shpërblime. Vetëm Kur'ani është libër në të cilin nuk e gjejmë në asnjë faqe të tij, as në fund dhe as në fillim, se kërkojmë falje për gabimet eventuale. E në librat që ne i shkruajmë dhe të tjerët që i kanë shkruar e që do t'i shkruajnë, në fillim të librit shkruan: "Kërkojmë falje për gabimet e mundshme." Ndërsa tek libri ynë i shenjtë, Kur'ani i Madhreshëm, e gjejmë të kundërtën. E gjejmë: "Dhalika al-kitabu la rayba fi." Ky është libër në të cilin nuk ka dyshim. A thua vallë pse? Po, vëllezër dhe motra, sepse Kur'ani është fjala e Allahut të madhruar. Andaj, këtë fjalë të Zotit të madhruar, ne e besojmë dhe me të Allahun e adhurojmë
dhe prej tij shpërblim kërkojmë. Ebu Hurajra, Zoti qoftë i kënaqur me të, e ka thënë një fjalë të çmuar, të cilën besoj se e keni dëgjuar, por është mirë veti dhe juaj për t'ua kujtuar. Ai ka thënë, në atë shtëpi ku lexohet Kur'ani, jeta ka gjallëri. Shtohet mirësia dhe largohen shejtanët. Në atë shtëpi ku këndohet Kur'ani, ku lexohet Kur'ani, ku dëgjohet Kur'ani, jeta është e lumtur, jeta është e bereqetshme, jeta është e hereshme. Ndërsa në atë shtëpi në të cilën nuk lexohet Kur'ani, nuk mësohet Kur'ani, nuk këndohet Kur'ani, nuk punohet sipas Kur'anit, në atë shtëpi do të largohet bereqeti, do të largohet hajri, do të shtohen vështirësitë dhe në të do të jenë prezent shejtanët e mallkuar. Ibn Qayyim el-Jauzi, Allahu e mëshiroft dhe qoftë i kënaqur me të, ka thënë, këndimi i Kur'anit dhe leximi i Kur'anit i shëron sëmundjet e shpirtit ashtu qysh mjalta i shëron sëmundjet e trupit. Të dashur vëllezër, të nderuara motra, shpesh herë kur kemi probleme shëndetësore në trupin ton, e dim adresën ku do të shkojmë. Nëse e kemi lënduar dorën, e kemi lënduar synin, e kemi lënduar fytyrën, pjesët tona të trupit, adresa jonë është te mjeku. Mirë po, jo të pakta janë rastet kur lëndimet shpirtërore janë të mëdha. E a thua, ku do t'i shërojmë këto? Ku do t'i shërojmë plagët shpirtërore? Ku t'i shërojmë dhimbjet shpirtërore? Ku t'i shërojmë lotët shpirtërore? Jo të pakta janë rastet, edhe shumë rastet të cilat unë nuk po i përmend. Ku ta gjejmë shërimin për këto? Padyshim, shërimi i shpirtit është në atë të cilën i jep shpirtin, ai i cili e gjallëron shpirtin, ai i cili e lartëson shpirtin, ai i cili e qetëson shpirtin, e nuk ka mundësi të qetësohet shpirti askund përveç në fjalët e Allahut të madhruar, e këtë e përmendëm edhe më lart. Zoti i Madhërisht në Kur'an na thot: "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa." Ne me të vërtetë e shpallëm Kur'anin dhe këtë Kur'an e bëm shërim për besimtarët. Muhamedi alayhi salam, në njërin prej porosive të bukura të tij, ka thënë: kur i biri Ademit, pra njeriu, e lexon ajetin e sejdës në Kur'an dhe i bën sejdë Zotit Madhreshëm shaj të respektimit të ajetit, shejtani largohet nga ky njeri duke qarë dhe thënë: i mjeri unë, sepse u urdhëru biri Ademit të bëj sejdë Zotit dhe e bëri sejdë. E ka lexuar ajetin e sejdës njeriu i biri Ademit, besimtari muslimani, dhe e bëri sejdë. Pas leximit të ajeteve të sejdës, ne shkojmë në sejdë. Shejtani largohet nga ky njeri dhe thotë: i mjeri unë, i biri Ademit, njeriu, unë edhe ti, kur të lexojmë ajetet e sejdës, shkojmë në sejdë. Thot, Allahu e ka urdhëruar me ran sejdë dhe e bëri sejdën i biri Ademit. Ndërsa unë jam urdhëruar me bë sejdën, por e kam refuzuar. E ai i cili sejdën e ka pranuar, njeriu, pasi ta ketë bërë sejdën, do ta merr shpërblim xhenetin. Ndërsa unë që e kam refuzuar sejdën, e kam humbur veten dhe jam futur në zjarr. E lusë Allahun e Madhreshëm që Allahu na mundëson përveç leximin e Kur'anit, përveç këndimin e tij, na mundëson edhe të punojmë me të. Na mundëson Zoti i fuqiplot të i thrasim të tjerët në të, të i porosisim të tjerët në të. Dhe e lusë Allahun e Madhreshëm që Allahu na bëj Kur'anin udhërrëfyes në jetën e kësaj bote, shoqërues në varret tona dhe ndërmjetësues në ditën kur do dalim para Zotit fuqiplot.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.